jam një grua 38 vjeqare e martuar dhe dua të ju time të regoj historin ti të ndzeh me kunatin tim. Gjdo gjë filloj kur burri the u këmben dhe me nuk ishte i aftë të ma kryen të atë punën në shtrat ashtu si gjdoja unë. Dhejnë në momente, nuk më ka shkuar mendja ndo për ndo tjetër, sepse burri mi plëconte të, të gjitha kërkesat. Por pasi aj, e theu këmben dhe nuk mund të ngrite një muaj, a të her me shkoj mendja për kunatin i cili banonte së bashku me ne. Unë jam mesuar që gjatë gjithë jetësime ta kryej atë punën në shtrat me burrin dy herë në ditë, zdo me në gjezë para se të shkonte burrin e punë dhe çdo mbrëmje para se të flinim. Por tani, kaluan një muaj që burri nuk po me prekte me dorë. Një nat me nuk mund të duroja, dhe i them burrit e ja ta bëjmë sepse po me digjet zogu për atë punën. Dhe ashtu filluam që ta bënim. Por burri nga që kishtë e dhimbje akoma, Vashdimisht me thoshte avash avash, por unë jam mesuar që ta bëja fort dhe ashpër, e sidomos tani që burri nuk rridot në këmb, unë nuk mund ta bëja në pozicionin tim që pëlqeja prej në këmbë, dhe ashtu provuam të shtrir, por që burri nuk mundi të bënte atë punën dhe në fund dhe malane gjysëm. Ajo natë nuk ma shuajt i zjarin që kisha, thjesht me hapi oreksin edhe me shumë për atë punën, nga që me kisht e lën e gjysën. Mua akoma nuk me shkon të mendja të kunati, por vetëm numroja ditët që burrit t'i shërohej këmba dhe të kthehej ajë që ishte dikur. Por para se të ndodhë të kjo gjë, vërejta disa ndryshime në sieljen e kunatit tim. Disa shikime dhe disa fjal që po mi thoshte me përgdheli, e po ashtu u bë shumë provokues. Një ditë kunati me tha, se e ka këmbën vëllau, a koma i dhemb, i thash kunatit. E di e di me tha, sepse, Deri tani, gjdo nate kam dëgjuar ty duke uleritur, ndërsa që kur the u këmben, ndëgjoj vetën vëllaun duke përtitur, ndërsa ty s'të ndëgjohet zëri fare. Nuk kam si të uleras unë, i thash kunatit, kur nuk me ka prekur askush me dorë që një muaj. Me këtë fjalë, si gjdu këtë kunatin, e nëzëha kesh fare, sepse aj ma lypi direkt në sy. E di që me ke qef, me tha kunati, dhe nëse do mund që ta bëjmë bashk dhe mos ta mari vesh as njëri. Mos fola shto, i thash kunatin, sepse për ty s'me ka shkuar mendja as njëherë. Por kunati insistonte gjithë një e më shumë që une kisha qef dhe ajë po me ofronte që ta bënin bashk atë punën në shtrat. Pas një jave, buri me zi gjeti forësën që të ngritej, sepse i kishtë e mbaruar pushimi dhe i duhej të kthehej në punë. A të ditë në mëngjes me që ishte me mirë, i kërkova që ta bënim para se hajtë të shkonte në punë. Unë ngritan nga gjumi, gjysë e more, para burrit. Shkova në banjo dhe pastrova trupin, e po ashtu e ruva edhe zogun tim, sepse doja ta bëja me burrin pa tjetër, nga që me kishin zehur shumë ato fjalet e kunatit tim. E vesha dhe kemishën e bardhë të burrit tim dhe asgjë tjetër. U shtriva në shtrat dhe kur burri u zgjua, me pa që isha e reguluar. E dinte se që fardoja, sepse, sa po me pa burri, unë i hapa këmbet që të jatë regoja zogun tim të ruar. Por ai me refuzoj, jo jo tha, tani nuk mundem, do provojmë kur të kthehem nga puna. I ku burri në punë, dhe mua me la shumë keqë isha e acaruar aqë shumë, sa që pasi i ku burri, unë dola në salon ashtu si që isha, vetëm në një kemish të bardh e të gjerë, me shalet për jashta dhe pa brek fare. Por shfar të sho, gjej kunatin aty në divan, i cili me pa në atë gjendje. A i vetë me shikoj, me një shikim të thellë, dhe unë nuk prita më, por shkova direkt e ju ula në preher. Filova që ta puthja nga do, aj me prekte dhe me kafshonte shumë i uritur, me hoq i kemishen dhe futi kokën e ti të gjokë si im. Unë nëzeha aqë shumë, sa që kur unë grita nga prehri i kunatit, ja kisha lagur pantalonat, nga lëngjet që me kishën vjedhur nga zogu. Ja hoqa edhe ati robat, dhe akoma, pa ja marrë në goj, ati i ishte ngritur fort. Unë vetëm jam bajta pak me dor dhe ula në prehrin e ti, për sëri, duke unë gullur thell, në atë shkop, ashtë e mirë që kishte. Sa po e lëshova, peshën time. E ndjeva që shkupi i ti me kishte prekur fundin e zogu tim. U puthem edhe pak, derisa shkopi i ti e bëri vendin e vetë, e pasta i filova unë duke u hedhur dhe përdredhur në prehrin e kunatit. Ashtu vazhduam duke mos ndëruar fare as vendin e as pozicionin për 10 minuta. Dhe pastaj, kunati mi vendosi duart në bel dhe me ngritin nga preheri shumë shpejt. E dhja që donë të të derdhej, dhe unë u ula në gjojnë. Ja ka pashkopin me dorë, ja tunda, nja dy herë, dhe i gjithë lëngu i ti, ra në fytyrën time, dhe vazhdoj duke rjedhur nga fytyra deri sa pikonte edhe mbi gjoksin tim. Por prap të nesërmen me kunatin bëm të njëjtën gjë. Buri përsëri më refuzoi atë nat. As atë nat nuk ishte i Zotit që të më bënte, por tashmë nuk më ndjente. E dija që të nesërmen kur ai të shkonte në punë përsëri, un tashmë e kisha kunatin që mi plëcon të të gjitha. Për sërit e nesërmen, pas i buri, iku në pun, u zgjova dhe u regullova për kunatin tim. Dole në salon, për kunatin nuk e gjeta, dhe të koridori dhe zgjova basderes e banjos ujnë e dushit që ishte lëshuar. U ofrova të shikoja se kush ishte, se mosë, do e njihja se kush po lahej. Kur e verejta që kunati ishte brënda, i trukita në derë dhe i tregova se kush isha. Kunati me një herë hapi derën. Ai ishte tërsisht i zhveshur dhe i lagur në trupin e tij. U futa në banjë së bashku me te. E mbyllëm derën me çelës dhe nëse doni të ndëgjoni historinë deri fond, fund, bëjini videon like.